Pra do japim dekoratën e lartë pas vdekjes. Për këtë, Mirush Kabashi. Hajde Mirush më mirë në këmë se sa ullur. I rutem në këto raste kërkohet pak solemnitet, të dëgjojmë gjëra pas vdekjes, gjithmonë me atë heshtjen dhe me respektin e dur dëgjojmë më bukur. Oho. Vazhdo Mirush. Kam nderin edhe përgjegjësinë e madhe që këtu, në këtë ambient festiv, ju lutem pak qetësi, ju lutem pak qetësi. Të lexoj motivacionin me të cilin presidenti i Republikës nderon heroin e takimit tonë. Republika Popullore Socialiste e Shqipërisë, presidenta. Me dekret të presidentit të Republikës dhe njëkohësisht me kontrafirmën e ambasadorit amerikan, i jepet Nasi Koço Devoles titull i lartë pishtar i ndritur i kombit pas vdekjes. Më falni, më lejoni të mbajmë 3 orë heshtje për Nasi Koço Devoles. Një dalje, më falni një sekundë. Lapsus. Nasi është baba im. Më fal. Ah, më fal. Ajo, më fal. Koçi, Koço. Nasi po. Nëse, po, në rregull. Koço Nasi Devoles. Po. Koço Devoles. Lindin një familje të pasur katundare. Pasurit të cilën e shkriu për të pirë, për të harruar hadhe të shumta, kur s'kishin buk për të ngrënë. Ajo ka marrë pjesë me armë në dorë në luftën nacional çlirimtare, së bashku me komunistët e tjerë kundër ballistëve dhe gjermanëve. Pas luftës, ka marrë pjesë po me armë në dorë, kundër diversanteve dhe në vitin 1991 ka luftuar gjithashtu po me armë në dorë kundër komunistëve. I paruar qoftë, i paruar qoftë. Por të vazhduar prap luftën me armë në dorë me 1997 kundër ballistëve dhe demokratëve. Edhe sot e kësaj dite, armën familja Devoles nuk e lëshon nga dora dhe pret vetëm të marrë vesh se kundër kujt do të luftoj. Koçoja, që i vogël, ishte rritur me dashurin për tokën mam dhe për baltën tonë. Jo, m'fal, dhe baltën tonë nuk e ka këmbyrë kur me mjaltën e huaj. A, ju rrit... Ti ke vdekur o vaqa do ti? A, ju rrit me motën më mirë barkun bosh dhe në vëndin tëndë, se sa barkun plot dhe në dhejtë huaj. Shumë e bukur. Dale më një. Shumë e bukur. Po ti ke vdekur valla, po shoh. Atëherë. Patrioti Koço Devoles i u shkyer me qumshin e nënës. Jo më jesh fanë. Edhi. Edhi. Dale. Edhi më, edhi. Dale, edhive. Po jo edhi. I u shkyer me qumshin e dhive tona me humorin e tij. Ka u shkyer brezat të tërë shqiptarësh dhe u ka ardhur në ndim qeverive tona duke i bërë njerëzit për të qeshur në një kohë që duhet të ulurin për kushtet në të cilat jetojnë. Asnjë qeveri nuk ja ka harruar këtë nder Koçës, ndaj që me kohë është përgatitur dekorimi i tij me titullin e lartë pas vdekjes. Duke pritur vdekjen e Koçës, thjesht për t'i bërë nder me dekorimin, në fakt vdiqin disa antarë të presidencës që merreshin me dekorimet. Nëse edhe largat dheut në mërgim, Koçoja u ka kënduar mërgjimtarve poezitën e imit për malet e Shqipërisë. Për lisat e gjatë dhe për fushat e gjerë me lule, me gjithë se në dhejën e ti nuk ishë mbetur ma as lisa as lule, po këtu nuk kanë shumë rëndësi. Ai ka kënduar edhe unitetit tonë të Qelnik, ku kanë thyrë kokën gjithë armiqtë e brëndshëm dhe të jashtëm. Ai i ka thurur himne cilësisë veçantë të shqiptarit, që kur nuk vetë një fjalë të keqe për vëllahun e vetë, si që banë shumë pokët të tjerë që duen të bëjnë varë njëri tjetërit. Koço Devoles, kudo që ka qenë, edhe pasi ka dalë nga shtëpia e kuqe, ku ka bërë takime kokë më kokë me përfaqësuesve, me përfaqësuese të popujve të tjerë të lindjes, asnjëherë nuk e ka harruar cilësinë kryesore të shqiptarit, se shqiptari po një nder rron. Për të gjitha këto atëherës, por më shumë për ato që ka bërë, por më shumë për ato që s'ka bërë, Koço Devoles
i akordo titulli i lartë pishtar i ndritur i kombit pas vdekjes për të gjallë. Atë më falë një sekundë, po shënim propozimin për dekurimin nuk e ka dhënë as Ministria Kulturës dhe Shoqata Humoristëve, por Shoqata e Pavarur e Varmiseve Demokrat dhe shmiratuar nga Ministria e Migracionit Klandestin. Presidenti i Republikës. E paruar, e paruar, e paruar. E paruar. Dekorata. Baj vete në burë, baj vete. Gëme jo, ma. Falem dhe. Baj vete. I lutem se është e para dekorate këti loj që jepet në vëndin tonë pas dekjes për së gjalli. Ka që atë mbaj me ndërë, sa të jetë... Takzoni! Takzoni! Takzosh, koqo! Takzoni! Koqo! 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 Një dekoratë lëshoj në shesh, ma u burë! Ma u burë! Takzoni, ndo një fjallë që keni përthën, tani të lutem shumë. Jam krenarë vëlezër. Jam balë lartë që më dhatë... Ma ish një dekoratë se pa vdes vërdet. Koqo! Lam të mirë vëlezër! Ku do në shara për të fim? Ku të doni? Edhe në varë vetë ma ish një dekoratën vëlezër, ju lutem. Koqo, ju lutem. Mbaj me ndërë se për një ndërë ronë shqiptari. E di. Koqo! I ndëruar i qovë kujtimi Koqo dhe vo. Po agron, iqani, mo iqani. Ka të eqë, mo. Iqani dekoratën. Dhe ka dekoratën, një më mirë si i jetës e dekoratën. Koqo. Në gjeni vare anë në një tjetërinë. Sa e rëndë që është dekoratë. Po agronë, pak njerës që kej natin nuk ja vare një dekoratë. Falem derit shumë. Mjera ta që janë dekoruar. Edhe njerë ju falem derit shumë në këtë koncert të improvizuar, ju falenderit shumë kolegve të mi, miqve, dashamirësve. Kjo pritje ishte për të gjithë artistët e humorit dhe të gjithë artistët e Shqipërisë. Ju falenderit dhe ja u shpërblefshim gjithmonë në përmjet skenës dhe ekranit. Falenderit. Sigurisht, se ma kujtoj dhe Filipi, se në lodhi dhe dekorata, në radhë të parë, falenderoj presidentin e kompanisë Koajon, Zotin Lesi, i cili mundsoj këtë takim. Edhe kryeator në gazetës, kryeator. Kush është kryedaktor? Nikola u burë, kush është? Kryedaktor. Në regull, edhe gazetar. Falenderit shumë, Zoti Lesi, falenderit edhe kolegve të mi që i kam të afër, Zoti Çakuli në mënyrë të veçantë, Zotit Lakaj dhe Mirushka Bashit. Faleminderit të gjithëve.